Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Good morning to you. Good morning. Good morning. It's great to stay up late. Good morning. Good morning to you. When the band began to play, the stars were shining bright. Now the milkman's on his way, it's too late to say goodnight. So good morning, sunbeams will soon smile through. Good morning to you and you and you and you. Good morning, we've gabbed the whole night through. Good morning to you. Nothing could be grander than to be in Louisiana in the morning. In the morning, it's great to stay up late. Good morning. Good morning to you. I'd be just as iffy if we was in Mississippi. When we left the movie show, the future wasn't bright. But came the dawn, the show goes on, and I don't want to say goodnight. Don't say good morning. Good morning. Rainbows are shining through. Good morning. Good morning. Bonjour. Monsieur. Buenos dias. Muchas frias. Buongiorno. Buongiorno. Good morning. Guten Morgen. Good morning to you. A di qoni që ju? Mirëmëngjes. Nga klubi i mëngjesit ju themi mirëmëngjes që të gjithë, mirë se keni ardhur në programin e dashur. Ka ka ndodhur një ngatresë këtu gjatë natës. Të gjitha gjërat janë, nuk e di kush më saboton, a pse na e bëjnë këtë? Po na kanë marrë kaq i nat. Nuk e di se. Nuk e di se ku. Jo, nuk janë njerëz këta që e bëjnë këtë. Kam përshtypjen që ajo është diçka po ndodh këtu se aty largohem. Po habitemi shumë, unë s'mar vesh asnjë nga kushtet nuk punon, që të gjitha janë vënë mbrapsht këtu. Dikush do që nuk dua, nuk do që ta bëjmë programin. Ne kemi gjetur por që neve do që të na vënoj. Wow. Ne do të dalim sërish. Ej, më shumë drita në studio. Do t'ja dalim. Po. E ke vëreti? Është ndriçuar më shumë. Bravo. Pëlqen shumë. A ndihet në ekran, nuk e di. A dalohet në ekran. Po, por derisa po unë daloj kështu me sy. Edhe ne e kuptojmë këtu, duhet të kuptohet është në ja, ekran. Ti shikoj, edhe unë shih sa mirë dukem. Po pra, dukesh goxhani. Dale, dale të shikoj. Më pas dukesh asnjë. Shi shi ku që ai tin. U ja ku është. Er ka një kështu ndjesi pranverore domethënë, si më dritë, më nëse këtu prapë në errësirë jemi ne. Rrethuar nga muret zeza. Do i ngjyrosim edhe ato shumë shpejt. Pranverore më tepër. Me se do i ngjyrosësh ti.
Të ndrojmë së njërë. E që do përdoja një tubet. Jeje gati? Unë gati jam. Këtë ke parë mbrëmë, Ramon apo Berishën? Asë njërin, asë tjetër. Jo se mbrëmë ishte me të vërtet e vështirë. Të kundërshtoja ata që thonë topish i Ramës dhe klanish i Berishës. Se që të thoshe, shkoj e në rënën, tak. Klani Berisha. Dhe unë mëra përsti për mos të shikoja asë njërin, asë tjetër. Edo, nuk pash, asë njërin, asë tjetër do të dishti. Pash Game of Thrones. Që është me shpata, është me mbretër, serial apo kjo kështu? Triga serial, shumë i bukur. Fantastik. Game of Thrones. Dhe me kuptim, ligjita. Okay. Gjë që nuk e gjeje as te njëri kanal as te tjetrin. Okej, miq dashur, ne do të nisim tani klubin e mëngjesit në valët e Club FM në 104 dhe në ekranin e Club TV-s. Ju përshëndesim në këtë të premte të datës 23 mars. Mirë se keni ardhur në program. Ditë shumë të këndshme për juve. Fundjava është pranë. Ora 7:02 minuta. Tani, kemi një lojë miqdashur, është loja e censurës. Çdo ditë luajmë këtu në klubin e mëngjesit. Altim, kush është personazhi që vjen i pari sot në lojën e censurës? I pari është Krasta. Krasta, miqdashur. Nga Vision Plus. Krasta vjen, okay, Altim që ka një dëshirë shumë të madhe për tën Vision Plus, nuk e di se pse. Dikush e paguan, mos jeni në xhepin e dulakëve. Absolutisht jo. Okay. Atëherë, Krasta në programin e tij A Show në Vision Plus ka qenë duke diskutuar me një të intervistuar atje, jo me mua, por me dikë tjetër. Dhe Altini ka censuruar një nga fjalët e Krasës për ta gjetur se cila është ajo. Tani dihet që do ta dëgjoni me vëmendje. Krasa që kur filloi të paktën këtë emision, tha që unë do flas ashtu siç më ndjen zemra. Dhe ju e dini, kush e ka dëgjuar, e dini që kështu që Krasa i ka hequr dorën. Fjala që është prerë është padorese. Është padorese. Okej, le ta dëgjojmë. Kujdes. Jan 20 vjet të rëndësishëm, 20 vjet në jetën e një njeriu sjellin shumë çka në ti në le të themi gjetjen e disa përgjigjeve. Edhe kujdes. Çfarë shkon më mirë? Sjellin shumë çka në pip, në pipin e tij. Me reagimin e Altimit, se duket sikur mbante një peshë shumë të rëndë për brenda. Është një peshë shumë e rëndë në fakt, i mban për brenda. A ta dëgjojmë edhe një herë këtë? Kujdes, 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 cila është fjala? Jan 20 vjet të rëndësishëm, 20 vjet në jetën e një njeriu sjellin shumë çka në ti në le të themi gjetjen e disa përgjigje. 1 2 3 1 2 3. Jo, nuk kishte domethën. Hëmë. Në sensin që una isha në linj. Una, mos sa e una. Ja, una. Una, po përgjithësisht tash si. Ty ja ku ishe? Ai shkoi për gëdhëli sa një zdap, kështu duat për gëdhëli mlendi. Una. Ha, una. Mirë, na tregova. Ne jo sot jam shumë zjarr në sensin blendit që sot është e premte. Jam shumë zjarr. Na erdhi edhe ne aroma aty. Duke qenë e premte blendi sot, un besoj do jem DJ Radio Taxi Classic, sepse normalisht janë 4 linja telefoni blendi. E kuptoj. O Eldi, të lutem shumë. E marr vesh. Jo, baba, mos ia fut kot. Kam ide se njerëzit do t'rregohen të egër. Kot tash. E mora vesh, mora vesh. Një mohabet këtij tash. Fiksimi blendi. Kështu që besoj. E a kanë çik trafik? A mundesh për shkakun për një herë të vet me mos bësh egoist dhe të vendosësh interesin e publikut para interesit tënd? Pasaj interesin të bëjmë brava, po vetëm... Interesi publikut blendi për desa... Edhe bëve futa kotë. Për desa gjatë gjithë se kohë, unë e kam bërë me devotshmërin, me përkushtimin dhe me... Si edhe me gjithë zemër. Kur flasë për trafikun, interesuar dhe taksistat... Kur flasë për trafikun, flasë për Radio Taxi Classic, që ta kuptosh? Që kërkoj imësish blendi për dhënë informacion sa më caktuar. Ne kuptojmë, po s'ke dhënë akoma informacion, valla. Ke rreth 130 sekonda që ke vjetur nga koha e njerëzve dhe ti s'ke dhënë asnjë informacion. Patjetër blendi. Ha, pra. Do të filloj me zhurmë dhe me lajme të qija, me trafik të rënduar Tirana në këto momente. Se këtë doni ju. Hyrje të Tiranës, shumë të shëtë ju. Kemi trafik të hyrje të Tiranës. Kemi. Pas drejt Zoguzi full blendi. Nga Inati Jota. E vërteta do të qiroj. Drejt qendrës po me trafik. Do më të rruga dua, e rrugës ka varë. Dua, jemi, hajnë, hec. Edhe aty të kryzimi sindjetorit skandal blendi, shumë trafik. Pjesa lidhë se po me qëndesha që lidhë zogun e zi me isë sindjetorin blendi është katastrofë, shumë trafik. Rruga Elbasanit me trafik plot nga liceu artistik drejt urës. Bulevardi Zhandar që kryzdojt me rrugën Elbasanit me trafik, po gjatësimi po me trafik, rruga Dibrës janë segmente njëra ambasjetës paralel, rruga Dibrës është po me trafik nga medresia drejt në Kaçeve, nuk përjashtohet pra dhe 5 maj drejt trenit me ngarkes plot. Vajtjet ose në gjithet blendi kemi drejt spitalit ose drejt farmacisë zjet ose drejt rrugës Vardhyl, i kemi pa trafik. Bulevardit gjithashtu janë pa trafik,
edhe pjesa tek dy bulevardet, ka lezet. Bulevardi Shpishta dhe Bajramcuri, paraqiten pa trafik edhe Tirana e Blendit që ndryshe nga të tjera, lëvizet në Sami Frashin pa problem, në Abdyl Frashin dhe Suleman Delvina. Faleminderit. Shiko tash, njerëzit e dëgjojnë këtë, edhe thon, bravo qoftë, na informoi, na ndihmoi. Çfarë djali është ai Eldi i Radio Taxi Classic? Ku përfiton ti? Nderuar dhe respektuar. Ku përfiton ti? Nuk fillon tash me qara, un kam katër linja, un jam DJ taksive, me të vërtet jam shumë serios për sa i përket informacionit që të e di që je shumë serios. Informohet sa më saktë. E di që je shumë serios. Edhe ne bëjmë shaka, Eldi, po ti je. Ju kam shumë xhan. Edhe ne, faleminderit. Kalofsh i bukur dhe ju. Ai gëzuar. Çao, mirupafsh. Ai gëzuar vitin e ri. Mirupafsh. Okej, mirupafsh Eldi. Mëngjesi, përshëndetje. Wow, sa mirë. Oj, kush je ti? Ti jeni mirë, Egla, jam nga Tirana. Mirë, Egla, mirë se erdhën në program. Egla, je gati? Mirë se u gjeta. Shumë mirë. Ekla, ti po luan tani për një mundësi për të shkuar në Berat. Këto marrësh me vete në rast se fiton, këto marrësh me vete, Ekla? Burrin. Pa, sigurisht bashkëshortin. Bashkëshortin, shumë mirë, pa, ose unë se di, je martuar, si je martuar, mund të jesh vajzë gjimnaziste, pra ajtë sa di unë. Kështu që, okay. Dakord, atëre, tre pyetje, Ekla, dhe ne jemi gati për të nisur. Altin, ti je gati? Gati. Me kohën, kujdes. Pyetja e parë për ty, Ekla, është kjo. Kjo aktore bukuroshe ishte bashkëshortja e parë e Brad Pittit. Angelina, jo, bashkëshortja e parë. Që e la para. E parë, e parë. Shumë mirë. Jeni se Ranson. Bravo, bravo, bravo. Shumë mirë, shumë mirë. Ku sekonda, Egla? Kujdes. Egla, nuk e zemër. Sa kemi për borx. Kujdes, pyetja e dytë për ty është kjo. Tragjedia e shumë njohur, e mirë njohur e Shakespeare-it, Romeo dhe Julieta, ndodhi në këtë qytet italian. Ku zhvillohet Romeo dhe Julieta? Qytet italian. Ja, nuk e mbaj mend. Po futja, sa qytet italian? Venecia. Jo, me V, po tjetër. Tjetër. Tepër vonë, tepër vonë. Vjen keq, kemi 2 bileta për në Kineman Imperial tek Qendra Kristal për ty. Mund të vish ti marrësh sot këtu në klubin e mëngjesit. Filmi është në Dark, në orën 20. Ciao, Egla. Mirupafshim. Mirupafshim. Asgjë, ju lutem, ju lutem. Okej, miq dashur, kjo pyetje vlen për ju. 069 20 70 222. Tragjedia shumë e Shakespeare-it, Romeo dhe Julieta, ndodh, zhvillohet në këtë qytet. Në cilin qytet? Italian, zbuluam edhe që është me V dhe nuk është Venecia, kështu që bëhet fort e lehtë, por ka 2 bileta për atë që do të vi i pari me përgjigjen e saktë në numrin e telefonit me SMS, ndërkohë që ne vijojmë, kërkojmë ata që shkruajnë dua Berat, do t'i marrim telefon tre pyetje, nëse i arrin të treja me sukses, atëherë do të shkojnë në Berat bashkë me të dashurin apo të dashurën e tyre. Ju thash, kemi natën atje në hotelin Castle Park që është i mrekullueshëm. Guid në Kalan të Nesërmen dhe rafting gjithashtu. Dhe rafting gjithashtu dhe kuzhina, më thonë, në atë hotel është nuk e di, por është e veçantë. Është diçka që mbahet. Vendi ku ndodhet Castle Park është i mrekullueshëm. Mora vesh edhe diçka tjetër që po ndodh, ndërkohë e dini juve që ky Asadi, ky presidenti i Sirisë, ku po bëhet nami, po vriten civile, revolucioni. Tan. Si thua, është bërë shumë i përgjakur dhe s'po gjendet një zgjidhje. Ka një grua, zonjën Asma Asad, e cila jam i sigurt që shikon shumë Kim Kardashian dhe Desperate Housewives dhe gjëra të këtij lloji. Po pse i bindu për ta? Është një grua e cila ndjek modën e fundit dhe sigurisht që si gruaja e presidentit që po shtyp një kom të tërë atje në Siri, ka edhe shumë pasuri. Edhe e ka shumë qejf të shpenzojë dhe të shkojë shopping në Paris, në Milano, në Milano. Atje plasin bomba, vriten fëmijë e të rritur, e derdhet gjaku lum, kurse kjo shkon në edhe hedh florinte Asadit dhe të sirianëve për të marrë çantat berberie, ku diun se çfarë tjetër do. Po ky Bashar Asadi ka shpëtuar nga gruaja, se si çdo burr, ke parasysh që kanë probleme me gratë që shpenzojnë shumë. I ka ardhur shpëtimi nga Bashkimi Evropian, cilët kanë thënë që Asma Asad së shpejti do të jetë e pa dëshiruar në zonën e Bashkimit Evropian. Nuk mos vi të prishim parat atje. Okej, okay, jemi gati? Kemi një tjetër telefonues. Hajde ta provojmë këtë radhë. Alo, mëngjes. Alo. Blerina? Mirëmëngjes. Si je? Mirë, vë. Mirë, faleminderit, nga na flet? Tirana. Nga Tirana, shkëlqyeshëm. Ke emocione, Blerina? Po, pak sa. Pak. Okej. Okay. Atëherë, Blerin, kemi tre pyetje për ty, sipas radhës që vin këtu. Pyetja e parë është kjo. Thika, po. Thika është më e rrezikshme kur ka dy të tilla. A, nuk e kuptova, dhe njërë të lutëm? Thika, e ke parasysh thikën me cilën presim domate, bukë, qepët?
thikashme, rrezikshme kur ka dy të tilla. Çfarë janë këto? Tehe. Tehe. Po. Tehe është saktë, është presa. Bravo. Mirë, kalove këtë. Tjetra. Roger Federer është zviceriani kampion i këtij sporti. Formula 1? Jo. Roger Federer. Tenis. Bravo. Qoftë. Pyetja e tretë dhe e fundit për ty, Blerin, do të shkosh në Berat në rast se e kalon edhe këtë. Jakob vjen. OTAN. OTAN është mënyra se si francezët e quajnë këtë aleancë. OTAN është mënyra se si francezët e quajnë këtë aleancë. Blerina, më vjen keq. Kemi dy bileta për Blerinën? Dy bileta për në kinema, sot. OTAN, të lutem, shkon në Google dhe bëj një kërkim për OTAN, të lutem. Ciao, mirëpafshim. Koha për a e dini se me Jerin në klubin e mëngjesit. Pra si që thash pak më parë, duhet të tregoj se cilat janë 5 tipet e femrave që meshkujt nuk i durojnë dot, po nuk i durojnë dot me të vërtet. Tashi, s'kemë që bëjmë, se edhe si durojnë dot, po edhe patosrojmë dot. Jo, po këto janë 5 kategorit të cilat ju nuk i honë epsi dot vërtet, me gjitha të ju si meshkujt që e rritu, në linin neve të gjykojmë, se shpeshe, nuk vlen. Ka rase kur thonë ju ba, ma ti se, unë si ka kurti, ma ti se, ty të pëlqen ajo? Atere, tipi parë, po ato që përgojojnë. Ato që përgojnë, faktikisht ato që përgojnë i pëlqejnë. Na pëlqen shumë përgojimin. Femrat të cilat flasin negativisht. A mund ta mbaroj fjalën? Jo, një sekond. A folëm për përgojimin. Okej, femrat të cilat flasin negativisht për njerëzit e tjerë, e pra, dini që ta kuptoj, ta mbaroj deri në fund, dhe i konsiderojnë të parancishëm, por 24 orë në 24 orë vetëm flasin për tyre, për këta persona, për ata persona, gjëra që ndodhin janë. Atëherë bëhet diçka e padurueshme për meshkujt, pasi meshkujt nuk e kuptojnë pse femrat kanë nevojë kaq shumë për të folur dhe negativisht për të tjerat, kur mund të mos t'i lënë heshtja. Tjetri. E dyta, e fiksuar pas dietave. Pra nëse ju keni dalë dhe pa e vërtetë se ajo thotë se nuk mund të pi birrën sepse është 150 kalori, nuk mund të ha këtë sepse ka shumë kalori, edhe nuk shumë. Nuk mund të ha mishin se ka kaq kalori. Thuhet që femrat që janë të fiksuara pas dietës dhe nuk shijojnë të paktën një herë jetën e tyre bëhet e bezdisshme. Tash po, një herë do shijojnë ato jetën e tyre. Po pra, duhet mishin, të relaksohen dhe ta shijojnë jetën. Gjithë ato e han një herë apo një herë tjetër. E treta, femrat që vazhdimisht ankohen për familjen e tyre. Ai më kupton. Aha, tjetër? Femrat që vazhdimisht ankohen për familjen e tyre. Që ankohen për familjen e tyre. Duhet të kuptojnë që jo të gjithë familjet janë të përsosura, nuk ka familje të përsosur, kanë problemet e tyre të gjithë, por deri në momentin që vetëm ankohet mbi familjen e saj, edhe për gjëra të parëndësishme, atëherë kthehet në bezdim. Jo, një shoqë që ankohet gjithkohë zë dinë, kam motrën në PD thoshte. E baba bum. Ti po thon burrim me ty, mos zën, nuk po rias me mamën, as me babën, as me vllajën. Tjetra. Tipi i katërt janë femrat varura nga puna e tyre, pra që gjithkohë flasin vetëm për punën. Shefin, për legu, punën, për shoqin, si u paraqit në një X moment të caktuar e me radhë me radhë. Qoftë për gjërat e mira, qoftë edhe për gjërat e këqija. Imagjino të kesh në një vajzë kështu televizionesh. Duhet të janë kështu komplet vetë absorbuara, që merren vetëm me veten e tyre. Varet kjo. Spektaklet e tyre, me misionet e tyre. Jo gjithmonë. Sepse duket, nëse do flisni vetëm për punën tuaj, i bie që nuk keni asnjë lloj teme tjetër për të diskutuar. Je kaq kështu workaholic si quhet? Kam përshtypjen që workaholic do të thotë e varur nga puna dhe alkooli. Nice, I know veten, jo. A pse s'ta intereson puna fare? Më intereson për ajsa jam në punë. Po pse në momentin që del nga kësaj mendon fare as për emisionin, as për Altinin, as për Blendin? Mendoj, po mendoj pozitivisht, edhe nuk merren pastaj me gjërat e tjera. Me ndonjë përgatitje për emisionin. Po pra me gjërat pozitive të emisionit. Mirë. Dhe e fundit fare, femrat që mendojnë se din gjithçka, që janë ato gjithkohë të thon kujdes, këtë e bëre keq, këtë jo nuk bëhet kështu, bëhet ashtu. Edhe meshkujt mashkull nuk preferon të rrimë nënën e tij. Unë do të them vetëm një gjë që këto vlen edhe për meshkujt po njësoj. Të pesta kategoritë. Kam përshtypjen. Edhe një mashkull që është me dietë gjithkohës është i padurueshëm, kam përshtypjen unë. Edhe një mashkull që përgojon dhe bën gjithkohës bla bla për të tjerët është e padurueshme. Po. Jam dakord. Okej. Do thosha sa gjëra po mund të ishin pa hiqje. Nëse, ne do të ndahemi së bashku këtu, do takohemi përsëri të hënën në mëngjes këtu në klubin e mëngjesit në orën 7, si çdo ditë tjetër, nga ora 7 deri në orën 10 ne jemi këtu. Ju lëm në shoqërinë e Orgesës në Music Box tani dhe ju urojmë një fundjavë
fantastike, shumë fat, shumë shëndet, shumë pare, shumë dashuri, e gjithçka tjetër që dëshironi, nga neve një puthje dhe një përqafim radiofonik. Puthje e madhe, mirë, edhe kujdese, kujdes, me stresin, kujdes. Kujdes me stresin jonë në krevat, qau. Këllë, që bukur, mirë pasim.